Ambasadori italisë në Shqipëri Alberto Cutillo i pranishëm në konferencën e Ministrisë së Drejtësisë për menaxhimin e pasojave të sekuestruara shpreh se Italia mbështet Shqipërinë në nismat për të goditur krimin organizuar, sipas se italianët dhe shqiptarët i bashkon përpjekje për të ndarësuar Shqipërinë në Bashkimin Evropian, pasi siç tha vet Cutillo, është shumë rëndësishme edhe për Italinë. Fjalët e prokurorit për mua janë muzikë, sepse nuk ka ndoshta sektor tjetër si ai i luftës kundër kriminalitetit organizuar, mbështetjes për drejtësinë, ku marrëdhëniet midis Italisë dhe Shqipërisë janë rritur më shumë në mënyrë më të fuqishme gjatë këtyre viteve. Fjalët e prokurorit e dëshmojnë këtë në mënyrë besoj ekzemplare. Kështu që nuk mund veç se të shpreh gëzimin tim për këtë dhe të mbështes to nisma të reja për të cilat po flitet këtu sot, të cilat do të kontribuojnë për të përforcuar këtë marrëdhënie që është e veçantë me qëllimin e përbashkët për të luftuar kriminalitetin në mënyrën më të efikat, efektshme që na bashkon, ashtu si kurse na bashkon dhe përpjekja për të çuar përpara, për të zhvilluar më tepra rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian që për ne italianët është shumë e rëndësishme themelore, ashtu si kurse sa edhe për vetë ju shqiptarët, madje edhe më shumë, sepse ne besojmë që vetëm me një Shqipëri të futur, të përfshirë në zemrën e Evropës, kjo pjesë e Adriatikut, të cilën ne e bashkëndajmë, mund të njohë një begati më të madhe dhe drejtësi më të madhe. Pra, me këtë frym, unë ju falenderoj edhe një herë, falenderoj prokuratorin që është i pranishëm dhe ministren që ka organizuar këtë event të rëndësishëm. Urimet më të mira atyre që duhet të zbatojnë këtë mastore të burgimit special të posaçëm që sigurisht do të ndryshojë dhe luftën kundër kriminalitetit të organizuar në Shqipëri. Ambasadori italian në Tiranë Alberto Cutillo ka komentuar dhe përplasjen mes institucioneve për procesin e përzgjedhjes së anëtarëve të gjykatës kushtetuese, sipas përzgjedhjes këtij ngërçi, duhet merret mendimi i Komisionit të Venecias, ndërsa ka shtuar se gjykata kushtetuese duhet ngrihet sa më parë.